Ashtu siç ishte paralajmëruar, shërbimi I transportit urban në qytetin e Shkodrës është bllokuar sot për rreth 2 orë. Autobuzet kanë qëndruar në stacionin e Baçallëkut, ndërsa qytetarët u detyruan që të presin furgon të rastit për të kryer punët e tyre. Janë rreth 40 punonjës të shoqërisë së shërbimit urban, të cilët prej 2 muajsh nuk kanë marrë pagat, ndërsa kërcënojnë me përshkallëzim të protestave, nëse nga bashkia Shkodrës nuk do të marrin përgjigje për zgjidhjen e këtij ngërçi. Ne na 14 familje që morim rrogën këtu, që jetojmë. Kena tash 2 muaj që s'morim rrogat. Tu snipet as I fort subvencionit. Tu furgona s'kan me punu. Tu stacionet janë better nëse e keni pa, ç'a hekim na në për stacione. Mëse si komë kanë më gjat, greva. Sot do thjesht para lajmëruese. Shofim. Shoqëria e transportit urban I ka tashmë të qarta kërkesa drejtuar bashkisë të rris subvencionin për abonet në 800 siç ka qenë më parë. Të likuidoj subvencionimet e prapambetura si dhe largimin e furgoneve nga qendra e qytetit. Nëse situata vijon e njëjtë, atëherë do të krijohet një kaos tepër I madh, veçanërisht për fëmijët e shkollave dhe të moshuarit që banojnë në zonat periferike.